Ruar shikues, jemi rikthyer në studio dhe në vazhdim radhën e ka hapësira me të ftuarën e ditës së sotme, konkretisht me personalitetin që është përcaktuar për sot. Ne flasim sot për veprimtarinë e saj, do flasim në përgjithësi për leximin dhe për gjërat të këtij drejtimi. Është privilegj që sot kemi të ftuar në emisionin ton një femër që është marrë shumë me gazetari, është pikrisht kjo Rudina Veliu Zeqiri. Përshëndetje Rudina, mirëserdhe. Përshëndetje Ariana, është kënaqësi. Është privilegj që ti jesh pjesë e emisionit tonë, do flasim për gjithë veprimtarinë tënde të bujshme. Fillimisht, unë besoj që shumica e njerëzve ndoshta nuk dëshirojnë shumë të flasin për veten, sikur nuk ju duket fort e hijshme për të diskutuar për vetveten, por për hir të opinionit e kemi pak a shumë të, nëse themi si tradicionale, që të flasim pak të ftuarit në lidhje me biografinë e tyre, me çfarë merret në kohën e lirë, sa i pëlqejnë shkrimet ose diçka e tillë. Unë jam e lindur dhe rritur në Tetov, në një familje ku fryma dhe dashurisë dhe shkollimit është trashëguar brez pas brezi. Shkollimin e ulët e kam mbaruar në shkollën fillore Istiqbal për të kaluar në shkollimin e mesëm në gjimnazin e Tetovës dhe për të gjetur veten në mënyrë më të mirë të mundshme në Universitetin Shtetëror të Tetovës në drejtimin e gazetarisë. Për momentin jam studente e ciklit të dytë për gazetari dhe mediume, sërish në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Pyetja tjetër ishte kohën e lirë. Me kohën e lirë sigurisht merrem me studimet e mia dhe i përkushtohem familjes time. Sigurisht. Gjë ndonë se edhe për femrat nuk ka edhe shumë kohë të lirë, nuk mund të themi, për shkak të angazhimeve ditore, por se qoftë gjendet hapësira kur ekziston vullneti edhe dashuria për punën, por edhe për familje. Do doja pak të ndalem të çështja e studimeve. Pse vendoset në këtë drejtim edhe na flisni pak për këtë fazë tuaj? Po, në kohën kur unë duhej të vendosja se cilin drejtim do të ndiqja, i cili do të përcaktonte edhe të ardhmen time, Universiteti Shtetëror i Tetovës atë vit të ri akademik kishte ofruar si risi drejtimin e gazetarisë në kuadër të Fakultetit Juridik. Dhe në fakt ky ishte një lajm i mrekullueshëm për mua dhe nuk mundesh shumë kohë që të vendosja për këtë drejtim. Ka qenë ose është profesion ose mision gazetaria? Gazetaria është misioni më fisnik që një person janë vesh vetës. Gazetaria informon është profesioni i cili ndikon shumë në formimin e opinionit publik, ndikon në zhvillimin e demokracisë në një vendi dhe jo rastësisht quhet dhe pushteti i katërt. Do doja të ndalem edhe pak të gazetaria, konkretisht të katedra e gazetarisë. Mund të flisni pak më tepër në lidhje me këtë drejtim, në lidhje me këtë katedrë në universitetin tonë? Po, Ariana, unë jam pjesë e gjeneratës së parë të studentëve të gazetarisë dhe në kohën kur ne vionim studimet, drejtimi gazetarisë akoma nuk ishte i akredituar dhe ne ballafaqoheshim me probleme të mungesës së hapësirave dhe se ku ti ndjekim ligjëratat, na vinin zëra që na thonin jeni student të mirë, bën mirë që ta ndroni drejtimin sepse katedra e gazetarisë do të mbyllet. Por entuziazmi i studentëve të gazetarisë dhe i profesorëve të mrekullueshëm ishte më këmbgulës se sa frika që ne do ngeleshim pa diploma. Dhe me kalimin e viteve gjërat shkuan përsëmbari. Sot jam e lumtur të them që katedra e gazetarisë është më e përgatitur se kur, me një staf mjaft të përgatitur të profesorëve, të cilët i ka patur gjithmonë Universiteti Shtetëror i Tetovës, din të shpërblej dhe të motivoj studentët më të mirë me bursa të ndryshme, një numër i caktuar i tyre kanë patur fatin që të jenë pjesë e stafit akademik. Studentët e gazetarisë tashmë kanë mundësi të ndjekin tre praktika profesionale, si në median e shkruar, radiofonike dhe televizive. Biblioteka e gazetarisë tashmë ka një korpus të gjerë të titujve të cilët në fakt i kanë munguar në kohën time të studimeve. Dhe Ariana, nëse më lejon të motivoj dhe të këshilloj të gjithë ata që mendojnë që kanë shpirt gazetaresk, le të drejtohen në katedrën e gazetarisë, sepse studimet për gazetari janë më shumë se sa një diplomë marrë në fund. Ti mbi të gjitha del një person i përgatitur profesionalisht me një formim të duhur dhe për të thënë të drejtën, më duket se studentët që mbarojnë gazetari e kanë më të lehtë të punësohen, ndoshta sepse spektri i studimeve është më i gjerë. Një profesion i bukur, një mision konkretisht i të gjithë besoj atyre të cilët i takojnë këtij drejtimi. Ne folëm për raportin profesor-student, folëm për katedrën e gazetarisë, por në drejtimin e gazetarisë është e pamundur që të ketë një raport ashtu si që ti... Diktatorial. Nuk ka shansë. Po, dhe me thënë është... Sepse i tjilë është drejtimi që komunikimi... Po, duhet jetë shumë i lirë. Sigurisht. Por, flasim për gazetarinë në përgjithësi, si e shihni ju gazetarinë në vendin tonë? Është gazetaria midfield? Është aty ku duhet?
Në fakt, vendet më zhvilluara europiane na kanë dhënë shembuj ku e drejta demokratike e gazetarit për të raportuar drejt dhe në mënyrë të paanshme është të cënuar. Aq më tepër nëse flasim për Maqedoninë, një vend që akoma i ka të freskët ta plagët e regjimit jugoslav, ku po flas për shqiptarët e kanë patur të vështirë të shkollohen, e lëre më të bëjnë gazetari. Por unë dua të falemderoj të gjithë prijesit e gazetaristë në Maqedoni, të cilët në kohët më të vështira kanë shtruar themele të forta, dhe sigurisht edhe gazetarët e rinj, të cilët mundohen të ndjekin shembuj të më të mirë për një gazetari më të mirë fillt, dhe besoj që ditë më të mira do të vinë sigurisht. Sigurisht. Ju merreni edhe me shkrime. Më thuaj konkretisht çfarë fenomene shtrajtoni për shkrimet tuaja apo konkretisht nga e merrni inspirimin për të shkruar një shkrim? Sepse ju përgëzoj shkrimet i keni të mrekullueshme. Faleminderit Ariana. Thonë që gazetari është si bicikleta. Në momentin që ndalet bie, unë nuk rash, por shkova zvar për të rikthyer në fakt sërish, në këtë rast në një stand tjetër të gazetarisë, shkruaj për një portal mjaft serioz informativ dhe së fundmi kam trajtuar një cikël shkrimësh që kanë të bëjnë me të drejtën e medias, të drejtën e gazetarit, lirinë e shprehjes dhe keqpërdorimet e tjerë. Po, do doja pak të ndalem edhe tek çështja e konkurseve në lidhje me shkrimet tuaja. Sa keni marrë pjesë në për konkurse të tilla dhe sa jeni ndarë kënaqur nga ato konkurse? Ariana, unë nuk e mbaj mend apo vështirë ta mbaj mend vetën pa mos u marr me asnjë aktivitet apo siç thad dhe ju konkurs, duke filluar nga shtëpia e pionerëve, ku kam marr bazat e para, për të vijuar më pas në shkollën e mesme, ku kam shkruar për revistën shkollore dhe jam marr me aktivitete të ndryshme kulturore, artistike si brenda dhe jashtë shkollës, dhe sigurisht për të vijuar edhe në kohën e studimeve kur aktivitetet e mia kanë qenë më të ngjeshura, sërish kam shkruar për revistën studentore, në një kohë part-time kam punuar në një radio lokale këtu në Tetov, dhe që sigurisht kam marrë një përvojë të shkëlqyer nga aty. Pastaj një kohë tjetër kam punuar sërish si studente në televizionin Alsat, ku mu besua një emision zbavitës, ku edhe aty kam marrë një përvojë të duhur. Pjesën tjetër të aktiviteteve të mia, kur nuk jam dukur në ekran apo për para publikut, kam qenë si thuash në prapasken, por gjithmonë jam munduar të jem pjesë e angazhuar. Angazhimi, po. Sigurisht. Ta shpetë është organizuar edhe Marigonat e nëntorit. Në flitë pak në lidhje me këtë drejtim. Në fakt, marshi i Marigonave. Marshi i Marigonave është, si ide më ka lindur në vigjilje të 100 vjetorit të pavarësisë së shtetit shqiptar, por atë bot isha e papunësuar dhe kushtet dhe mundësit që të realizoj një aktivitet i përmasave të atila ishin pothuajse zero, sepse duheshte që të organizoheshin 100 vajzat të cilat do të visheshin dhe kriheshin si marigona të vërteta dhe do të parakalonin në për rrugët kryesore të qytetit të Tetovës për të dhënë mesazhin e tyre. Dhe si ëndër ngeli në sirtar për të jetësuar në 102 vjetorin e pavarësisë, kur unë vetë se isha e punësuar dhe i tenti me jashpalosa u dhe hecis shkollës mesme të mjekësisë ku jam edhe e punësuar, dhe për te pritshmërive të mia, ata e pritën me shumë entuziazm dhe më dhanë dritën jeshile për të vazhduar të jetësojmë këtë ide projekt, dhe më pas me mbështetjen dhe përkrahjen e palimit dhe të kryetares komunës të Tetovës, e cila na mundësoj në përmjet policisë rrugore që në kohën kur ne do të parakaloni me 100 marigonat në për rrugët e qytetit, ato rrugë do të blokoheshin. Dhe Ariana, për cënë të drejtë, nuk mund t'i haroj ato momente kur qytetarët ishin aq entuziast, disa prej tyre ndalonin veturat në mes të rrugës, dilnin dhe duart trokisnin marigonat, ca të tjerë lotonin dhe duart trokisnin, dhe gjithë kjo duke ju falemderuar stafit të punues të administratës së shkollës mesme të mjekësisë, të cilët në një afat kohor së bashku me mua arritëm të realizojmë, dhe me mbështetjen e drejtorisë së shkollës, sigurisht dhe të komunës Tetovës, sepse në të kundërtën pa një mbështetje, kjo do të ngeleshte vetëm një ëndër në mes të shumë tjerave. Po ju përgëzoj edhe për këtë lloj iniciative, është në dobi dhe në kontribut të shoqërisë tonë mbi gjitha. Gjithashtu Rudina, ditë që merresh edhe me lektorime. Do më interesonte gjithashtu këtu edhe fakti ose opinioni juaj në lidhje me drejtshkrimin dhe drejtshqiptimin e gjuhës së bukur shqipe. Në fakt, lekturimin e kam më shumë pasion. Vdes të gjej gabime drejt shkrimore, por për t'ju rikthyer të rëndësishme së pyetjes tënde,
në Maqedoni, qytetarët shqiptarët në Maqedoni deri para pak vitesh kanë qenë të detyruar që çdo institucioni ti drejtohen në gjuhën maqedone dhe po të kujtojmë peripecit që populli shqiptar ka kaluar këtu duke u munduar të ruaj gjuhën e tyre apo vështirësitë në shkollim, sepse mendoj se gjithçka ka një shkak pasoj. Për të qenë dhe vetë kritik, mendoj se të rinë në Maqedoni pak lexojnë dhe për këtë gjë duhet punuar. Por dua të bëj një krahasim. Ne shqiptarët e Maqedonisë, për dallim nga shqiptarët e Kosovës, të cilët janë komgulës që dialektin e tyre ta përdorin dhe aty ku duhet përdorur gjuha standarde, apo për dallim nga shqiptarët e Shqipërisë, të cilët me shumë komoditet mund të marrin fjalë të huaja nga shtetet, gjuhët e shteteve fqinje, ne shqiptarët e Maqedonisë është e vërtetë se kemi një fjalor jo shumë të pastur për të cilin duhet angazhuar shumë që të përmirësohet, por ne flasim një shqipe më të pastër, kam përshtypje. Kjo është pozitivja. Po, kur jemi tek dialektet, pastaj mendoj që çdo krahin ka dialektin e tij dhe kjo është një pasuri më vete, por jam e bindur që gjuha standarde duhet të mësohet dhe të përdoret drejt aty ku duhet. Po. Rudin, do doja sërish të kaloj tek pjesa e gazetarisë, më tepër më pëlqen për këtë pjesë të flas sigurisht. Rudina është një, të themi, një femër e bukur, ka një oratori të shkëlqyer, drejt me shkrime, i takon gazetaris, pse nuk është pjesë e ekraneve? Gjë që nuk besoj që, domethënë, ekziston të gjitha elementet për të qenë pjesë e ekranit. Pse nuk vallë? Me siguri mungon diçka. Jo, Ariana, kështu, siç përmenda pak më herët, unë 2 vite kam punuar në televizion, nga ku kam marrë dhe një përvojë mjaft të vyer televizive, por siç e din edhe ti, që ka një kohë që ti je erre dhe pa marrë parasysh asgjë dhe me çdo kusht i don të jesh pjesë e ekranit. Por më pas vjen një kohë tjetër kur ti piqesh në mosh dhe profesionalisht dhe në radhë të parë kërkon kushte nga vetja jote dhe të njëjtat kushte i kërkon edhe nga pala tjetër dhe këtu flasim për kushte profesionale dhe deri në momentin kur këto standarde profesionale të plotësohen ti se merr dot përsipër të marrësh një projekt televiziv sepse ndjen obligim dhe përgjegjësi ndaj vetes tënde dhe ndaj opinionit publik. Dhe mendoj ky është ai problemi që the. Kurse në të ardhmen mendon që ti jesh pjesë e ekranit? Po sigurisht që mendoj, sepse ajo është një ëndër në sirtar që në momentin që unë do ta ndjej veten të gatshme për të marrë përsipër një projekt serioz televiziv, besoj që do rikthehem. Shpresojmë shumë që do të kemi pjesë të ekraneve tona. Në qoftë se nuk do ishe marrë me gazetari, cili do të kishte qenë profesioni yt? Ose nuk e ke menduar? Jo, nuk besoj që nuk do të isha marrë me gazetari, nëse do më duhej që të filloja nga fillimi studimet, me siguri sërish do studioja gazetari, sepse mendoj që suksesi i një personi është të mund të zbulojë në veten e tij se ku ka talent, për çfarë është i zoti, dhe këto zotësi, këto aftësi të mundohet të kultivojnë në të mirë të shoqërisë dhe vetëm në këtë mënyrë mendoj që mund të jetë i suksesshëm. Dyshoj se do isha i suksesshme në një drejtim tjetër. Sigurisht kur është një ëndër të cilën me siguri e ke ndjekur që nga fëmijëria, është diçka që ka jetuar, të themi, në farforme me ty edhe asnjëherë nuk do mund ta largosh nga shpirti yt, kështu që un jam shumë e bindur që në të ardhmen do të kemi pjesë të ekraneve. Do doja që përpara se ta përfundonim këtë emision, të na jepje faktikisht neve, të na jepje të gjithë të rinjeve një mesazh të them, një porosi konkretisht për një mesazh që do të na kishte në farë forme zhvilluar si shoqëri intelektuale. Mendoj që t'ju sugjeroj të gjithë të rinjve kur mos heqin dorë nga ëndrat e tyre. Të mundohen të zbulojnë më të bukurën dhe më të fortën nga vetja e tyre dhe ato aftësi të veta të mundohen që t'i shkrinë në më të mirë për shoqërinë. Dhe kur të mos mendojnë dhe mos punojnë vetëm për veten e tyre, gjithmonë të mendojnë të bëjnë diçka në të mirën e shoqërisë, sepse vetëm në këtë mënyrë të mirat besoj që do jenë gjithëpërfshirëse. Nuk do kishte mesazh më të bukur për të përmbyllur këtë intervistë. Rudin, unë falenderoj shumë që ndave nga agjenda e ditës tënde për të qenë pjesë në misionin ton. Të uroj shumë suksese në punën tënde. Ariana, vërtet ishte shumë kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit juve. Pra, të nderuar shikues, ka qenë kjo pjesa me të ftuarën për sot, konkretisht me personalitetin e ditës së sotme. Ndërka që ju vazhdoni të më thuhet që qëndroni me ne sepse ne do të rikthehemi vetëm pas pak.